Qysh je shkurt, a je mirë? Mirë, mirë, shashati. Sot diçka s'po dukesh bash mirë. Je për gjumë, asnjëherë s'e kam gjumë hiq. Okej, dje s'deshta me të nguc, se... Jo më për mu s'ka hale. Më do pak shumë. Jo më si dje, se sot për mu është okej. Po, thjesht e ndjeva edhe deshta me bisedu me ty. Po, more unë jam e hapun për me... Pja nisi ka pjesa eme dhe po vazhdoj ka pjesa jote. Aha, nësë po po. Mas pari deshta me të thonë që jam dje sinqerisht jam prek, ju prej situatës, po edhe prej veprave, do me thonë mu, unë e kom prit prej teje që qyre ti mu ke gjujt në mënyrë shumë të keqe, sepse je mundu me më ulë, kurse ashtu nuk u konë hiq, se unë e dje, seriozisht nuk e di pse s'jom çu a din me fol, se s'më kanë rënë n'mend do situata, po nuk është që s'të kom përmen kurrë, edhe nuk e di, do me thonë, unë kur të flas nuk e këqyr drejtimin e kamerës, unë nuk e di, sinqerisht nuk kom desht me të bo me ndi keq, a sa nuk jom tall, as kurgjo hiq, thjesht u konë situata ku na krejt kemi kesh, edhe nuk është që unë jam konë e para që e ka përdorë atë fjalë je dalë durthotë, apo kupton? Kush e ka përmend tjetër kush? Na kena fol, jena Se pas nani kërkon për posteje. Krejt jena konë tu bo muhabet edhe na i lirë, se fola, a din me do do, thash për një me, a din nuk jom njeri që ka qef me bo dikon me u ndi keq, apo kupton? Edhe nuk jom fort e debateve, nuk është që kam qef me ulërata diçka. Edhe thjesht deshta me të kërku faljen qoftë se më ki pasi një njeri afërt edhe të kom bo me u ndi keq, ai nuk është qëllimi jem. Unë përkundrazi edhe kur jam kun me Lindën në shtrat tu bisedu për shembull, e kom pas atë dorës që ma ki falë. Edhe i kom thonë unë kom kujtime prej Shkurtës edhe nuk është që s'kom përmen kurrë. Në s'tu më kurrë. Nuk e, po pra, Dy komente që të një dyjet për mu janë konë shumë negative. Nuk e ki ndi ashtu, unë e mendoj që ti i ki marrë ashtu që shki desht mi marrë. Pse prej tjerve nuk i Qa kom shtu? Edhe nuk i shtu, po e ki marrë, e ki marrë për të keq, e unë nuk po i kom thas. Po çka ka pas aty për me marrë për të mirë? Shkurt u konë situata, pak me pas kuptim për situatën, se nuk është që kom thonë është që se dole ose diçka, po u konë momenti kur Se të ronë men që e dur thot, a s'ke mujt me thonë ti një koment shkurt përshëndesim kudo që t'jesh? Kom mujt, po, kom mujt. E po pse ke të zgjedhë që ato, pra? Masi i qka që ke mirë që shpo thuti? Nuk po them që jem çike mirë, se po, po thu që po, pas pa dosh me qitë keq, une. Pranoj të keqen, po nuk kom desht me po thu që nuk kom dosh me qitë keq? Nuk kom desht me bo me ndi keq. Nese edhe më letë për Te ke dosh me qitë si tult. Edhe pjesa ku mu dje më ki nuk më ki pëlqy as pak si njeri që je, se lep pjesën qysh je hije, qysh mu ki gju fiks mu e ki pas kuj mi gjujt, po e më ki zgjedh mu. Kush e ka marrë, kush e ka mjërëtu? Po nuk e di do me thonë ti që e tregon veten që je shumë njerëzore edhe ki je shumë empatike, apo nuk e di do me thonë, dje krejt do me thonë, mas historisë teme janë çu e më kanë fol, e ti aq, nuk e di do me thonë, aq, nuk është që s'më ka, e ta kom mnu menën, edhe ti je kon njëra ndër tre banorët, që nuk u çu, as nuk u lodhë, do me thonë, a din me fol. Kush u çu, më të afru? As të afru? Unë në kom jëm kon. Krejt janë çu në kom, edhe më kanë fol fjalë bukra, edhe më kanë qafë. Edhe unë jëm çu në kom, jo, jo, unë në kom jëm çu. Unë në kom jëm çu. Këto janë inçizimet. Po, je çu në kom edhe. Unë në kom jëm çu. A mu më të afru, më të përqafu, s'tu ka afru kërkush, se imi kom jo, prajmë. Jo, vallaj krejt. Jo, jo, valla. Krejt janë çu, edhe më kanë qafë, edhe më kanë fol, përveç te edhe dy banorëve tjerë. E me dy banorët e tjerë kum fol, edhe jena sqaru, se kum desht edhe mi nxonë vetëm edhe me fol, e jo me thonë, ti si çu, se ata ma kanë spjegu anën e vetë dhe mu ka duk shumë e kuptushme, a din, thjesht u kun një gjo që mu më ka, s'po di që me ta shqiptu, e kom di që po du me fol atë llaf, se sinqerisht, jo që më ka ngel hatri, po pe lidhe diqysh me te që më ki pa mu si njeri afër, që e the dje vet, nuk e di do me thonë kishe ndi nashti pak dhimt, edhe ishe kon në gjendje mu çu edhe me fol diçka të bukur, po nuk e ki bo ato hën. Ty është para historisë tonë. Se ti aq Para historisë tonë është komenti. Komenti është para historisë tonë. Cili koment? Komenti që unë ty të kum drejtue, është para historisë tonë. Po. Është para historisë tonë. Po, nuk thash kurgjë tjetër. E po dhe? E, po, tash, une, masi, une, a qaq inatçore, a qaq jo, nuk e di, do me thonë, jo, qaq pak njerëzore, se që s'i konë në gjendje mas nej mu qu, nuk i konë në gjendje mas nej mu qu, edhe me folë, apo qka, qaq je lëndu, apo ku, qaq që ato po du me di. Kur ti s'e don praninë teme, qysh po menon ti, unë me ndje keqardhje për tyje. Kur ti s'e don praninë teme. Okay, this is crazy. Kur një Alba që unë prej si jom hi, nuk e di kur atë në kom pas një moment me thonë, wow, shumë të mirë me ta, ose edhe që nuk kom pas shumë muhabetet filla me ta, ose edhe ajo, kur ajo është në gjendje, do me thonë, ajo është i vetmi njeri që unë që të mrena, kom pas, kom pas gjana që nuk po e përdori, po e ndjeva për që ata deshta me fol me ty edhe me dit pse. Çka pse? Pse nuk i konë në gjendje? Mu pse, po pse, për deri sa ke thonën që tu, ajo ka thonën s'dal dur thotë dhe fund dur thotë, të ka kesh ftyra. Me çka po kesh, me dështim po kesh. Tu kesh i na konkret. Pse unë jam këtu? Tu kesh, jo nuk e di. Unë vllavin e kam me aftësi t'kufizume. Vllavi jam është në karruc. Unë jam hi për vllavin tem për m'ja bu rrugdaljen. Edhe unë e kom një situatë, edhe unë e kom një situatë shumë të ronë. Shumë e kom të ronë. Po më vjen shumë keq për ty. E po, e tash parameno ti me çka po knaqesh. Apo në dhënë me shfrytëzu situatën? Nuk, nuk, shkurt qëre. Sikur ti që shmo këqyrë me shfrytëzu rastin së qove? Nuk po e shfrytëzoj, jo, me kur se e shfrytëzoj e kisha bo të madhe. Gjithkush vepron po pas asaj që e ndjen. Diçka po. që s'është obligative nuk i drejt mu kap. Diçka që s'është obligative nuk i drejt mu kapën. Nuk jam ka Se ti mos ma njeh ndjeshmërinë. Për shkak reagimeve tona që na i fillon në piknisjen me ty, unë nuk kom mujtë më të afru se unë kom menu që ke ndru mendim drejt meje. Edhe kom mendu që unë ndoshta nuk kom drejt më të afru ty. Për shkak situatës që ka ndodhë para se me kallzu historinë tone. Edhe nuk e kom ditë mo në cilën pozit jam afër teje. Edhe kom drejt me qenë stopume se nuk e di a ke ndru mene drejt meje. Po po pra, e që, po? që tu po du me dalë, unë të kuptoj që e ma shpjegove, po, edhe nuk po du... me kriju një po, menim po, pra, direkt ashtu. Për që ata erdha me të pytë, se nuk deshta une, për shembull, nërsy ose diçka me bo të madhe, se një jam shumë e kuptushme, unë edhe dy persona tjerë i kum pyt edhe ma kanë spjegu situatën, besom shkurt, se nuk jam ka du as me shfrytzu, jo, as me bo jo, jo, të madhe, po thjesht deshta me di, edhe qysh ma spjegove ti mu, unë e kuptoj, okej, edhe nuk du me zgat këtë temu, a i ka kupton. Të kuptoj, nuk e ki ditë çfarë pozite jena, apo diçka tjetër, të besoj që... Unë vetëm për shkak situatës, do më thonë, nuk e kom ditë afërsia mes meje e teje. Të kuptoj. Kom thonë, ndoshta ka ndru mene, kom thonë, ndoshta don edhe mos m'ju afrune. Okej. Se unë mo nuk e kom ditë në çfarë pozite jam drejtim teje. Okej. Edhe që kjo është një prej arsye që mu më ka stopu. Okej. Se tash ti kur e kini debat aty për aty, po. unë them mo ndoshta kom hup komplet respektin te qiky person. Qoftë unë te ti ose ti te une. Po. Edhe kjo është një arsye që mu më stopon. Okay. Se unë jam shumë njerëzore dhe jam shumë e afërt. Po, po, pra, prandaj dhe qysh nuk e di, do me thonë, prandaj e më Po, na i pas për patëm të freskëta. Jo si hatri, po dhe qysh, nashta edhe pak hatër, po s'po di, prandaj erdha me të pytë, se po. deshta me ditë se nuk është se s'jam e kuptushme, besom. Edhe qysh ma spjegove ti mu, unë e la këtë muhabet, nuk du me zgatë, ma, jo, jo, e kuptoj plotësisht. Po edhe unë po du a din me kune e kjartë me ty. Po të kallzoj drejt. Po du me kune e kjartë me ty. Thash qysh ke po gëzohet për dështimin tem. A unë jam marrë të ekstra për vllavin tem që kam aftësi të kufizume. Po pasha zotin një kam bën mu ndi shumë keq. Jo, s'po thon kurgjo, se ti s'e ke dit, ajo diskutu, e di. Edhe unë As s'e përdori këtë gjë. Eli është e fundit që a din që në qoftë se e kisha dit këtë gjë. Unë as edhe me dit që mu ma fali kush botë nuk e po, kisha po, fol ato. Edhe të kuptoj që je prek, masi që ma spjegove këtë arsye të kuptoj që je prek. E di, e di, se muhabet po bëj me ty, mos tanin për atë punë. Edhe unë... Amo, qëre, ti më ke thonë mu këtu mrena të vlerësoj. Po edhe pasha zotin t'i vlerësoj, e të vlerësoj fjalë që mi ki thonë bukra, i kum vlerësu po, shumë, debatet që ti kum pa nëpër rrjete sociale, mu kanë duk shumë bukra, mu kanë duk shumë, oj shkurt pasha zotin nuk di as qysh me ta spjegu bre, u konë situata, jena konë tu kesh, jena konë tu bo hajgare, nuk e di, kërkon se kom qatë koment që ke jep ti, mu ka duk edhe mu, Edhe plus, nuk, nuk jam bre e vetmja që e ka thonë ato, he. E kush u konë tjetër, se s'kom ni kërkon tjetër përpos teje? Shkurt e kena fole, më tha dhe Najliri nuk e di pse tu ka kap ti kur edhe Lëndrimi e ka thonë të njëjtën gjë. Ai ka kuptu, po thjesht ai e bën ma, ma qesharake, mu nuk më nashti nuk më ka pas hije me thonë, ose nuk e di. Por e kom përcjell, kamera, 24/7 e kom përcjell. Po, pra, po, kamera nuk është vazhdimisht në në një drejtim të edhe se pas një që të kom thonë që i kom kallzu Lindës që kam kujtime prej teje. Edhe as atonë se pas këni. A i ka po, po, kupton, po, do me thonë, të bjen ka herë edhe me fol edhe me s'me tra kamera. Pse mu kthy e s'ko këta shkuptim? A më kupton? Ti po ma uron mu, jo mirë se ardhin. Jo, ato e ki keq kuptu në ekstrem. Aty nashti unë s'kum dit mu shprej. Pasha zotin për pjesën e parë, që e falem që që dash po të kallëzoj. Për pjesën e parë të kërkoj falje, që të kum bo mu ndi keq, ta spjegova situatën. E që to dytën që je ka thu nuk ka kuptim mu kthy, ato se pranoj se nuk e kum thonë në asnjë mënyrë negative, po e kum thonë shumë thjesht si njeri neutral, nuk ka kuptim dikush mu kthy se kur u bo qaj muhabet, u bo veç një natë. A e ka kupton? Ti she kthy në të njëjtën natë, okej, po u bo veç një natë, unë nuk e kum ditë ku gjindesh ti, a e ka kupton, nuk e kum ditë që ekziston ajo kuptim. A e din ti që ky format ka shumë befasina? Unë kum mendu... A e din, a ki njohuri, po të pys, në aspektin e përgjithshëm? Tash e mësova. Që ky format ka shumë befasia që ti as vetë nuk e din çka mund me të pritë, çka mund me ndodhë. Unë do thonë edhe kur jam konë mrena aty 3 ditë, unë unë kom menu që jam nominu, a realisht unë nuk kom ditë që kom qenë person i votum prej publikut, që publiku mu ka dashtë me më pa qaty. Po. Edhe njerë bile, edhe kur më kanë thonë, se kom menu diçka, po kur në orë që kanë po shumë njerëz, po. atëherë e mora për një me, që ka konë qashtu. Okej. E, çka të po du me thonë është, që e kum thonë shumë neutrale, besom, e kum thonë nuk ka kuptim mu kthy, sepse mendojsha që ti je shku në shpi, a e ka kupton, je, je në botën e jashtme. E ti, masi je në botën e jashtme, nuk po ka kuptim mu kthy prapë, ty s'do të më të interesu kuptimi. Jo, po është qashtu, po, qashtu jo, jo, është neutrale. Jo, respekti, respekti mundet me ekzistu. Kush mund me ekzistu? Ti po thu nuk ka kuptim, ti nuk mundesh me më respektu mu, masi e thu ata. A e ka thu qashtu? Nëse ti më respekton mu, prania jem do të me kone mirë se ardhën, s'ka lidhje është mas një dite, a mas dy dite, a mas tri dite. Une i respektoj krejt që të qysh janë, me të mira e me të këqija i respektoj krejt. Dil kur teme dhe dil vend teme. Nuk mundet kërkush me Dyjet kanë qëllim negativ. Jo. E para po tregon që po tregon prania jem, edhe e dyta po tregon, domethonën, knaqësi në aspektin e dështimit. Jo. Qyre që she ki marrë ti, është shumë në rregull. Është shumë në rregull nëse ti e ki marrë ashtu. Se mirë. Është shumë në rregull nëse ti e ki marrë ashtu. Unë jam ka ta spjegoj qysh u kon. Ti, ajo është punë për ty, a do me pranu që ashtu qysh jam ka ta thom une, ose apo, apo don me mbet që ashtu qysh i ka menon ti. Unë jam ardhë për m'u sqaru, e jo për mi bu gjanat e vogla të mdhaja, ose edhe diçka, jam ardhë për, për m'u ndi masnej ma mirë, ma paq me veten, me dit, hej, unë, kum, unë e kum bo temën, e i ka kupton. Edhe besom se nuk jam njeri që ka qef me bo dikon m'u ndi keq. Nuk e di se është loj edhe nuk beson, është gjithkush në dyshimet veta dhe është zor edhe m'ju besu fjalëve që dalin prej goje edhe krejt, Po, mendoj që mundesh edhe kur dalim, nashti me m'njoft mu, nashti edhe prej njerëzve tjerë, ma mirë si njeri që jam, edhe ki me kuptu. E ti, a menon, për shembull që shku ke debatu me tjerë dhe tjerë të më kanë thëmbu mu, për këto që ke folë ti me të tjerët, pa e di qëllimin tem. A menon që është ma e arsyeshme, a menon, një s'ko vole, a menon ti që... Jo, s'ka kurgjo. A për vështirë që atyrë? Po, se se më të dalë me njëherë. Po rrimoj? Jo, se jo me ndonë trofimeve, veç për pas më ah, tjerë. Aha, okej. A mendon ti që është ma arsyeshme me fol direkt me mu, sepse qëllimet mbrenda meje, janë vetëm mbrenda meje, e cila quhet mister, dhe misterin tem, mbrenda trunit tem, nuk muj me lexu të tjerët. Po. A i shkon ma arsyeshme, ti me ardhë direkt me fol me mu, pa i pyet të tjerët, apo me shku mi pyet të tjerët dhe të tjerët me më thumbu mue, pa e dit qëllimin drejtim teje. Se na përderisa këna pos aty për aty po. një, një asi, normal që unë e kom pos të freskët mendimin drejtim teje. Po. Edhe unë mo ku menu që, që ajo u stopu. Mendoj 100% që është ma mirë, mas pari me ardhë tek ti. Se më thumboj një person për shto që ateti. Po të kallzoj drejt që qysh u konë. Edhe unë grapa ka kërrëpoje. Qysh u konë pika, e qysh u konë muhabeti. E Labinuti erdhë dhe provokoj. Qyr qysh u konë dje, me ato, se tri veta jam konë që s'më kanë folë, edhe me dy veta kum folë veç dje. E për ty nuk jam ardhë me folë dje, se mu dok dje dhe qysh, thash, e ngarkune edhe shumë, edhe e lash, apo kupton, e lash. Unë jam përmbajt që po thu ti, pjesën e ti. Pjesën e tij e lash, se thash u bo dje shumë e madhe dhe thash le se as unë për veti kry nuk e kisha mirë edhe prita që me ty ko me pas ma zor se me dy persona të tjera, e ka kupton. Prita se, muabetin po du me thonë, prita që thësha, o zot, a di nuk e di qysh më pret, e qysh më pret ai muabet, edhe e prita, edhe dje nuk kesh mirë për veti, po të pash edhe ty se ke situata me Labinotin edhe beson thash, Le, folim nesër. Unë e dje veç thash. Po, po, e them, e them. Qysh u hap kjo temë, u kun erdh Labinoti, edhe unë ja kum kuptu atij qëllimin kur u ul, e tha, e ty nuk e di qysh ja nisi, tha, e ty a t'ka met hatri në dikon, tha, se dje nuk u çu në kam, a din me jo, të fol, a diçka. Jo, në kamerat. Me të fol, se në kam një çu, po, po, ke pjesa e folnës. Edhe i thash, po janë tri persona, po me dy veç kum fol edhe me një person kom me fol. Edhe tha, Najliri, se ke edhe Najliri, Najliri ke njoni ndër tret. Apo po. kupton? Ke edhe Najliri, e tha, ju kthej Labinoti Najlirit, se ai dje kur ish pa hi, kish pa, e kish pa prek Najlirin kame, i ka thonë nuk i bo mirë, a din, pse s'je çu me i fol. Edhe tha Najliri, jo, unë kum fol me to, a din, jom sqaru. E tani ai emrin tonë e gjujti vetë në muhabet edhe i kum thonë shumë njerëzor, i kum thonë, unë nuk më ka ardhë hala momenti me fol me to, thash, po e kam nijet edhe me to me fol, thash, po thjesht mendoj, thash, që du me nxonë vetë edhe ju me bo a din kështu ua, thash, se s'jam tipi debate, fiks qështu i thash edhe atij hiç, hiç fort s'ja kum zgatë. Se une e kuptoj, bash e budallme s'jam, apo kupton, e kuptoj kur njeri don me shfrytzu rastin, edhe nuk jam ashtu, une edhe dje nuk e, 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 e kuptojsha që u mundoj ke situatën ndaj meje e ti me shfrytzu pak a shumë për, për veten, apo po, kupton? Po, po nuk ja, nuk ja, nuk ja ha njerëzve, apo kupton? Nuk jam se une fund fundit sqaruna me ty edhe di me konë me ty prapë mirë, apo kupton? Po në qoftë se une ja kisha hangër ati, atëherë unë s'kisha pas ftyrë mu, apo po kupton? Po s'mu ardhë më thumboj. Nuk kisha pas ftyrë mu, e aj, Labinotia? Po, po ai s'ka drejt hiç me fol për atë pjesë. S'ka drejt, që ashtu është. Unë erdha e fola me ty. pak se Olva. Unë erdha e fola pikërisht me ty, se është një, një punë me ty edhe me mu. Edhe erdha, erdha veç me nxonë vetën edhe merr shumë mirë se u mm. çun, u largun, se nuk, nuk jam tip që um, kam qef edhe tash edhe nër sy tjerëve ose me bu shumë e shumë të madhe. Se nuk, apo kupton? Po. Edhe besom se nuk e shfrytëzoj as pse ma ke thonë, a ka mundësi me ditë ti, e pse, po. pse të ka ronë men ty bash që kjo dështimi me komentue? E, pjesën e tha që dul dur thot, apo po, po. besom se nuk e di as vet, ishim kon tu kesh, edhe ke muhabeti, nuk e di as vet që zho kon muhabeti. Se ta kom pa dhe kështu ftyrën je kon tu kesh. Urdhno? E ta kom pa dhe ftyrën po, po, edhe jena kon tu kesh, unë jam ka të thom, jena kon tu bo hajgare, edhe nuk jam ka mohoj, Nuk jom ka mohoj, besom se jom ka ndi na tepër keq masi veç ma the qëllimin pse je hi ti n'Big Brother. Besoj që pasha zotin nuk e di do me thonë, jom tu ni shumë keq me veten, pse e thash, edhe nuk, nuk e as pak bukur në të kuptoj plotësisht masi ma the veç arsyen e qëllimin tonë që e ki n'rrugëtimin tonë këtu, ajo kun prej meje një gjest shumë i keq. Edhe... Unë pak jam prek se unë të kom respektu shumë. Po. Edhe të kom thonë prej fillimit dhe të kom vlerësu edhe për fizikën, edhe për bukurinë. Sikur të ishe konë, për shembull, vëzo, lapi, shembull, vëzo. E kisha prit, edhe nuk më kish met hatri. Asnjë% nuk më kish met hatri. Ama unë ty nuk të kom shti në rang të tjerve. E tash, ti kur e veçon një njeri, edhe ki do raport dhe ma të afërta, për shembull, ta kom lyp bicin, po. i që ma ke dhonë menjëherë. Ta kom lyp ato për vetla, ma ke dhonë menjëherë. Unë ke përshëndet për shembull çdo herë, edhe që kjo afërsia dhe mirësia jote dhe vlerësimi që kom dhonë drejtim teje, edhe ti drejtim meje, mënyrën çka ke komentu ti, ke lonë hapësirë për gjykime. A po kupton? Se tash në mënyrën që ke komentu ti, ke, ke komentu bash te dështimi. Edhe tash një njeri kur mu ma kesh dështimin, unë e shoh si armik, se thom që me çka po knaqet, po. që me çka po ushen shpirtin. Po. Unë e kom prit për shembull ti me thonë, shkurt kudo që ti jesh përshëndes. Po. Ose po na mungon ishalla shumë kur dalim mas bigut. Unë e kom prit, unë e kuptoj që tash na jemi këtu në lojë dhe secili s'ka që me pas njëni tjetrin. Amo jo me gjetë një dështimin me komentu me buzëqeshje, se mu më len hapësirë, do me thonë që ti po përjeton kënaqësi në dështimet e mia, edhe... Unë jam ka të kuptoj, plotësisht, masi a din. tash u sqarove edhe ma spjegove, edhe po të them edhe një herë të kërkoj në ekstrem edhe për nonën, po të garantoj. Edhe për qëllimin tonë që e ki, nuk, ju besoj se, dhe qysh, si e dhini, o kam, nuk e di, do më thonë... Ju që ka ti për më ulë, unë nuk kom pas qëllim më të ulë, po unë jam njeri drejtpërdrejt, unë s'uli kërkën. Po nuk e di, ashtu më dok se diqysh më gjetë fiks mu kur edhe a din ka plot po, tjerë që kanë komentu e nuk e di. Asnjë që ka ca ti se ka asi. Po pe kuptoj që më ki zgjedh mu në atë moment se nuk e ki prit prej meje. Pej teje nuk e kom prit. Edhe e kuptoj. Edhe që kjo ka qenë arsye që mu më ka dhimë pak ma shumë, edhe mënyrën se çka ke komentu ti. Do më thonë, tash me dalë kur teme, besoj që edhe ti ishe ndi qashtu. Amo që po thu e ke pas qëllimin për më ulë, kjo s'ka të bëj kurgja me ulje. Se ardhë, labe tje, çka i bona? E ka lyp. Apo do më të ngjesh, të ngjeshe. Jo s'jeni normal, jo dhe. Jo, jo, e kum gjesh, sa e ka keqpërdor shumë senet mijat. Marrëdhënien e juve nuk e di, besom, nuk e di. Une këto nuk e njoh hiç. Une me këto, edhe sa një minut, as një minut 30 sekunda, ky ka lyp fotografi për me që që thash në prime, nëse keni. Po. Se unë ja gjua ftyrës, unë kur e urrej një njeri, unë kur, kur nuk du, unë s'më më thonë du. Po, ama më do shumë shpejt në hyrje, nuk e po, di. Po, shumë shpejt, se ai, ai një muj e gjysë ka prit kësoj valle, e unë s'ja kum kthy kurrë, e unë jam mush, unë jam ledhë. Ai një muj e gjysë mue, e unë e pa rrugu kurrë. Të gjithë në dhomën e ndejës. Okej, veç po dua edhe një sen. Unë besom shkurt që edhe në rrugëtimin tonë, në qoftë se më zgjatë mu edhe ty, kime, kime, nashta kime kuptu hala ma shumë çfarë njeri jam. Nuk e di ndoshta ka herë nuk i gjej fjalët e duhura ose keq kuptona. Du pasha zotin besom se nuk e kam qëllimin e rregull, kjo s'ka kurgjo të keqe. Jo, po, jam tu ni në ekstrem keq që dash, pasha zotin se për pjesën e vlla, besom zot nuk e kum ditë. Po, amo, ishallah edhe kuptove që unë s'kom pas qëllim më të ulë. E kuptova. E kuptova edhe arsyen që pse nuk më ki fol, thjesht deshta me të thonë që më ka ngel hapi në atë pikë edhe deshta m'u sqaru për punë ku ku je prek ti. E po, dëgjum edhe na. E di që ki qef, Edhe që e dora. Jo, mos tani me. Hajde. Okej. Okej, e krymë është e punë. Okej. Të lumë që dhe u kry. Okej. Okej, veç edhe veç e kime më kuptu edhe një këshillë në ta dhon aspektin për të mirë. Po. Mundohu, nëse ti një njeri ja shfaq dashninë ose respektin ose qa, qa do të qoftë, të ordhjena, të ordhjena, mundohu, ke s'ke prezent qaj njeri, gjithmonë me qëndru e njëjta. Me qëndru, do më thonë, e njëjta, që nëse i ke thonë një njeri të respektoj, ke s'ke prezent, do më thonë, respektoj, amo ju, sa është e pranishme ndryshe. Unë shumë herë keq kuptu nëse edhe nuk di më shprej, në do aspekte nuk di më shprej shumë mirë. Unë nuk menoj, Eliona, unë nuk menoj që ti nuk di më shprej, se unë të kum pa dhe në debate që që kur... Të ordhjena bre?